Kur jemi te uji pjes, po doj me jep një informacion që në Bërnic kemi pas ankes për një muaj rresht nga një banore e cila ka thonë që nuk kam pas uj të pishëm, madje nuk kam pas hiq uj, edhe që djena ka arë një mesaj prej saj, prej zonjës Hasbi e kuna ka shkruajtur dhe na ka falemderu, që tashmë uj ka fillu me ardhë edhe ne kemi një telefonat me zonjën Hasbi për të cilën ajo do të na tregoj edhe në detaje, se... Qysh ju ka ardh uje, unë jëm gëzu te për shumë, dyqysh Bekolle, kam e kom të hajre që tojmë na, se Bekolle ka qenë edhe kur ka qenë kjo lidhja direkte zonjës Hasbie, edhe i ra ta marë në javën tjetur u reguluje. Përshëndetje zonja Hasbie, si je? Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, falemderit. Si po kalon? Mirë, mirë, falemderit. Ju? Mirë, falemderit. Si jeni? Mirë, falemderit. Ju përshëndes. Shumë falemderit. Ju përshëndes ngrosësisht. Oh, shumë faleminderit. Për emisionin e juaj të qelluar dhe që po punoni me të vërtetë mrekullueshëm. S'kam fjalë, as koment. Na lumturove me këto fjalë kaq të mira, po unë e di se ti ke disa lajme të mira për banorët përgjithësisht të Bërnicës, po edhe ty specifikisht, që të ka ndodhur diçka e mirë këto ditë. Po, kena pas problem, ju e dini që këmë bëhen kesa e kërkesa këtu senet, pas një muaj, erdhuj, ta shka shtypje të mirë, edhe ujësielësin e kam kontaktu, Ilberi ka thonë që vikendit kam u regulu edhe me të vërtet, edhe i foli fjallë të vërteta, edhe fal juve, televizionit juaj, edhe jam shumë, shumë e lumtur, se me të vërtet jem kone brengos, ne, se pa uj është shumë problemi. Zonja Hasbie, të falimderit ty fillimisht, se e ke ngrit zonin edhe për her janë ku, do me thoni ke nejt gati ka shumë kësaj pune, edhe nësë është maj merite dikujt është pa tjetër edhe jotja, se unë e gjithë e thëmë, jënë qytetarë të atatë të cilët mujnë edhe vetë me bo ndryshime. Ngrit e një zërin për gjithë shqecim, për gjithë ankes, besëm një që pa pas qare s'ka me lona, po jo Bekolle. Është diçka që mësohet në gazetari, gazetaria qytetare, qytetare aktiv, i cili, si kur zonja në fjallë, nuk është servilizu nga asnjë pushtet dhe ka dasht me marrë ato që i takon edhe ne, për mu është jashtëzakonisht, ndonë se jëmë pak i aktivizu në këtë emision, por për mu është jashtëzakonisht krenarie madhe kur arrijet me u zgjidh një problem Shumë i madhë, sepse mungesa e ujit, qoftë të pijes, qoftë për të larë enët ose rrobat, është diçka që është jetike, kështu që zonjë faleminderit shumë që e ke zgjedhë edhe e ke gjetë në fakt dritaren e duhur, për me u ankue edhe po e shohim që kjo dritare tashmë veç arriti me sjellë rezultat.